që gjuhët neolatine janë gjuha spanjolle, portugeze, franceze, italiane, rumune, katalane. Pra janë latine të reja, e thëmë. Shiko, një gjuhëtar sot duhet niset nga ana historike për të shpjeguar lidhjet që kanë gjuhët në antikitet dhe në mesjet dhe sot. Nëse nuk një historin e gjuhës, apo historin e fiseve cilat kanë këto gjuhë, atër e ke shumë të vështirë për të përcaktuar lidhjet që ato kanë me njëra tjetër. Në këtë rast, unë jam marrë me antikitetin dhe gjithë lëvizjet e fiseve në antikitet. Populli Ilir ka qenë një populli i stërmatë, që po ta shikosh nga antikiteti, në kuptimin asaj që të shtrirjes, por dhe të origjinës që vinë nga Ilirët, të cilat fiset të tjera që vinë nga Ilirët. Ne po të referojme antikitetit, Keltët, Ilirët dhe Galët ishin një familje. Dhe po të referojme Ilirëve, Ilirët ishin një familje me Pelazgët që ishin më në jug, që janë Epirotët, Toskët, ishin e njëta familje me Dakët dhe me Trakët. Që do të thotë, kemi të bëjmë në Balkanin antik, apo Iliriku në antik, me një grup popuj që janë të për afert nga pikpamja etnike, sepse nuk ishte në atë ko popuj të tjerë të ardhur, ishte ky popull. Dhe çfarë gjuhë fisnin? Mirë po, ja, gjuha tani ta themi. Mirë po, ky popull emigroi në drejtim të Gjermanisë, Anglisë, sepse këto dy ndje janë të regjistruara. Dhe prandaj ka edhe ngjashmëri të gjuhës, për shumë element të në gjermanisht, nëse thatyr në gjuhët neolatine. Pse ka një ngjashmëri? Sepse të njëjtat fise që kanë banuar në Ballkan, pra në Shqipërinë e sotshme, janë dhe ato që kanë banuar dhe në Itali. Dhe është normale që gjuha latine të ketë elemente, sepse kemi të bëjmë një popull. Jo, kemi dhe Veneshën, është të gjuhë e Veneshën. Jo, vetëm ajo, po së etruskët që është në Toskë në antikitet, dhe po të referojemi Plini, Dionis Itali Karnasit, Toskët, të është aji, janë nga Pelazgët. Dhe Pelazgët ishin Epir, dhe Pelazgjë që Epiri, Thesalia, deri në Athinë në antikitet. Dhe në këtë rast, dialekti Toskë që ato kanë, pas në antikitet, është aji etruskë. Mi po, nuk kemi vetëm këto, kemi Dardanët, si pas asa që kanë themelu Romën, apo kemi të rafiset Ilire në Italinë e Jugut, apo kemi fiset Ilire në Verisi, që kanë qënë... Jesë, Elena, se ndërpreva dhe Rionë, është dhe Venedikët, pra dhe... Po, edhe Venetët, e fisi Ilirja. Sepse në gjuhën veneciane, pra në gjuhën antike veneciane, thuet shkurtu, thik, piru, po, pra, është njita stres nga ana e popullit. Dhe është normal që të ketë një ngjashmëri kaq të madhe midis gjuhës shqipe, gjuhëve latine, por edhe gjuhëve të tjera në Evropë, sepse nga përzierat e popullsisë, nga lëvizjet dhe nga emigracioni në antikitet dhe nga shtrirja e tyre, ne shikojmë që kanë pasur një, domethënë, nëse flesim që Italia ka pasur një popull si Ballkani dhe Azia e Vogël në antikitet, kjo tregon shumë qartë edhe faktin që pse shqipja ka ngjashmëri shumë të madhe me to. Është sepse ka një bazë popullësie cila në antikitet gjuha vulgare ka qenë tjetër, pra që ka fol populli, sepse këto janë gjuhë lingua franka, do ta kemi parasysh, janë gjuha për shkakun koine e Amerikës dhe më pas apo latinisht janë gjuhë lingua franka, cilat janë përpunuar teknikisht me bazën e gjuhës së popullit. Më kuptoni? Kështu që prandaj edhe në Itali për shkakun mund të ketë shumë dialekte që flet populli. Dhe është një dialekt zyrtar, që është ai Toskanës, në mos gaboj. Pra, dua të them këtë që këto ngjashmëri vijnë për shkak edhe të faktit se kemi një preardhje historike në antikitet të njëjtë. Po mirë, që ta kuptoj, ndjes profesor për parasë të kalim të kju, nëse në zonën e Balkanit fliteri të themi gjuha që komunikonin Ilirët, në të njëtën periudh, në zonën e Italisë, për shumë, Ilirët po të njëtën gjuhë komunikonin. Po të njëtën gjuhë kanë falë. Pra dhe italianët kanë folat gjuhë. Që është një lirë deri në epokën e Romës. Dhe du të kemë, unë du të japë disa shemë nga pikpamja gjuhësore. Për shumë, nëse ne do marri fjallën aperto në italisht, du të kemë parasysh që do të thotë hapë. Por du të kemë parasysh që fjalla hapë është në Shqip, ku ka rënë hëja dhe ka mbetur apë, aprire, aperto, open, offen, gjermanisht që është njëta shtresë, e thonë, që studiusi, pra është njëta fjallë. Por nuk kemi këta, Shqipja ruan një, e shumë interesante Shqipja, dhe për të mbilë që të alë dhe radhën tjerve. Ajo ruan të tëra fjallët që kanë gjutë e Evropës për të njëtën, për të dhenë, për shumë, marim folje shikoj. E ke në Shqipë shi, shikoj, e ke në Gjermanisht si, zehënën, jo, e ke si në Anglisht, zehënë Gjermanisht, e ke dhe në gjutë e vjetra. Ke në Italisht, pareska, e cila në Latinisht vjen nga folja parë, e cila është pjesë e foljës shikoj të Shqipës kam parë. Ke gjithashtu nga Omerishtja dhe nga Latinishtja, foljen pe dhe pa, e cila po është një formë e gjusë Shqipës foljës shikoj sot. Pra, ti ke të gjitha format, apo në homerisht, duken për të thënë shfaqem. Tani, ti ke të gjitha... Për mëndi homerin thonë që dhe Iliada nisë me një fjallë shqipe. Po, edhe Iliada në përbërin se ka shumë fjallë shqipe. Tani, sepse dhe ajo është gjuhë teknike dhe ka pas bazë një gjuhë populli. Atër, në këtë rast, po të shikosh, ajo që është pyetja që do t'i këshindëm për gjithë gjuhëtarë, shqiptarë, është
përse gjua shqipe ruan të gjitha format e një fjale e cilat ndodhen në ligjësinë e shqipes. Si shtam folën shikoj, pse ndodhen në të gjitha gjuhët? Gjermanisht, anglisht, italisht, etjere, etjere, apo latinisht, dhe kjo form gjendet vetëm në gjuhën shqipe. Pra, tëra këto format gjendet vetëm në gjuhën shqipe. Pyetja u hodh, e kemi gjuhëtarin në studio? Pra, kjo është ajo që duhet kishim bërë një studim, që ne nuk e kemi bërë një studim krahasus, për të parë, cila është rrënja e fjales, kuptimi sa original dhe si ka evoluar. Por, unë duhet të themë. Po, fjala më shkurtur, rokore, si që është në gjuhë shqipe, është fjala më e vjetër. Edhe, po korni për të mbyllur dhe tjerë, thonë që shqipja mbarë disa zanore dhe bashkëtinglore, që është pronarja e atyre fjaleve. Pse, sepse këto janë format më të vjeta dhe marka i këtë të folurit.